Shumë burri mirë. Punonte? Punonte natën. Roje. Roje. Ka patur probleme kontradita ke dëgjuar? Në fshat? Jo, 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 jo. Vetëm përveç me të vëllan. Me vëllana i... Vëllane ma, që është kërë plakë. Ka të debate me vëllan? Me vëllan kam pasur, që kur janë marduar? Qa probleme se janë? Vëllën, prana, qa probleme familjare? Jo, jo, nuk e di për qa, po që nuk flisin që kur janë marduar. Dhe bile, ben nga bim, shteti që ma kërë plakat e. Sa e se është njëri. Për mua është një, që atëm një spihun, një kriminal, një... Se që... Dhe mua më ka bërë presion. Qëfar ka bërë Vasili? Vasili? Po. Qa s'ka bërë? 99, dhe di shteti vetë. Kare në vetë. Kërë një, dhe nuk e di. Për qa? Jo, e një të qa një njëri u eshtë? Njëri u mirë. Njëri u mirë? Po. Ku punon dhe? Punon në një roj atje, nuk e di. Kërë që ka shpim të ube jo. Ka patur kështu për... O, nuk di gjë are, nuk e di, ka është nërë nga grue, di unë që kështu, nuk di gjë, nuk di gjë në shemë. Ka ndarë është nda shpecë. Rosh, idem.